Kjo zëvëndi jo ta Holland, u lukë tu sepse... Falim dhe. Po, se do nga duhet si tu... Po jo, po një të vazhdojmë intervjistën. A, më falim. Ta Holland, shumë falim dhe i që pranove të tesën dhe... Shumë falim dhe i që me këtu me ne. Dhe je këtu me ne. Si e njërë? Falim dhe i të juve, gjithmonë është nërëtësi me kanë me juve dhe... Sa po e mora telefonatën e me gjithë zemën i të kamarë. Falim dhe i shumë. Falim dhe i shumë. Falim dhe i takë. Si po ndihesh pas kualifikimit në vend të parë në fazën e grupeve? Po, është ndjenje pa përshushme, po me thonë drejten hala nuk jena të realizu se që kemi bo, dhe me thonë edhe... Akoma jeni në këtë fazën që akoma po festoni e po festoni e po festoni? Po, edhe... Akoma nuk e pranoni atë gjënë, a? Akoma se kemi pranu se që kemi bo, se është pa dyshim se është një gjo shumë e madhe për ketë kombin shqiptar, për ketë shqiptar ku do që ndollen edhe... Edhe për ne si futbolist, pa dyshim është diçka shumë e madhe në karjerën tonë, edhe jemi të lumtur, po si që thash më parë, akoma nuk po e realizojna se që kemi bërë. Besojeni, jemi në vënd të parë në fazën e grupeve që tek eliminatore që mua më duke shumë arritje madhe për... Për ju si kombëtare, për ne si kombë dhe jemi krenar që ju e keni çuar Shqipërinë kaq larg. Faleminderit. Po, patyshëm. Jemi vërtet shumë krenar dhe shumë entuziast. Ndoshta ju se besoni, por ne besojmë shumë. Si është ndjesia? Si që thash më parë, e pa përshkrueshme, kemi bo një eliminatore fantastike, do me thonë me gjithë shqiptarët me mbështetjen e tyre, se kanë ardhur dhe me na pa edhe në nishur të Faraoj, ishin Moldavi, ishin gjitha ne me ne ishin... Po, në mes të ati të ftohtit, kisha edhe shumë shok që erdhe Moldavi, më vla, në mes të ftohtit edhe shqiptarët, do me thënë, e kanë treguar dhe njerë që kur duan të bëhen bashkë, po nuk a i ftohtë që i ndalë mu, jo. Jo, s'ka asë një forcë që na del para kur jemi bashkë neve shqiptarëve. Po, si, Taulan, më shpjegu pak ndjesin, si u prite në Kumanovë? Po, pa dyshim, është vendi ku kam lindë, jam rritë dhe duhet t'i falimderoj këtu, sepse ma kanë bo një pritje shumë mirë, shumë adhështore dhe janë krenar, gjithë qyteti, gjithë Maqedonia. Gjithë qytari ku ma nëvës, bravo t'arë. Kujtja ke dedikuar këto dy gollat e tu me kombëtaren? Pa dyshim, ja kam dediku gjithë qyptarisë. Kanë qenë dy apo tre golla? Dy gola ka qenë kundër Çekisë, edhe pa dyshim, këto gola janë për gjithë shqiptarët. Për gjithë shqiptarët nuk e diskutoj edhe me gjithë zemër, pa tjetër. Po duam, ke bërë tre gola, mos ka bërë në 16 ndesja. Apo jo, ke bërë tre gola në 16 ndesja. Përveç gjithë shqiptarëve që pa tjetër ja dedikohen me zemër edhe ajo e djatha jote, e mbush mirate, po flasani një personi, kujtja dedikohen ato tre gola? Një personi. Manda i vetëm një person, përvec se gjithë qytarëve. Pa dyshim është mami im edhe sepse... Se tani po emocionona se... Ajo ka qenë gjithmonë me ne se babin ka pas probleme, ka qenë pak në për... Si të themë, në për... Kanë qeni mbyllur, kur kam qeni unë si fëminie dhe ajo nga ka rrit me atë forcën e asaj edhe... Do më thonë... Edhe do më thonë tani kur kam fillu karjerën, ku do që kam ikë në Zvicër... Kam qeni në Zvicër, kam gjerë dhe këtu në Tiranë edhe tani jam në Abu Dhabi, mami janë gjithmonë me mu. Edhe në Abu Dhabi? Po, do më thonë e marë gjithë më me vete. Bravo. Bravo, shumë. Shumë. Unë besoj që nuk ashtë problem më të math për maman të ndë, se sa ti të regosh asaj që djali vetë, jo vetëm që nuk është një dështim, por ka bërë krenar gjithë Shqiprinë. Po, pa dyshim. Jo,
Mam imë padyshim se është, mam imë padyshim se është shumë e lumtur, po me thonë drejtën, tani ka fillu të arë në stadium, sepse kishte emocione shumë dhe i thoja më mirë që mos vije me pandeshen, po tani këto ndeshet e fundit ka fillu të arë dhe këtë vitin e fundit besoj që si ka fillu me arë në stadium dhe më ka sjellë shumë fat. Si e ka emrin, mami? Emine. Si? Emine. Emine? Po. Emine, ne të përshëndesim nga Mëllet të Flas. Pa tjetër, se du me përshëndet e dhune dhe mi thonë se e du pa mas, Sumë e bugur. Ta ula, flasim pak për fëmirin të ndë, se besoj se publiku dhe ata që po në ndjekin aspia janë shumë kurios të din rukëtimin e ta ulandit. Si ka qënë fëmiria jote, pasioni për futbolin, si filove ti që të meresh me futbol? Me thonë drejten, ta është për të tregoj se është histori e mirë dhe do me thonë dashurin për futbolit e kam për gjyshit tim të ndjerë, i cili ka qenë ish futbolist në kohën e ish Jugoslavis dhe ka qenë një futbolist i talentuar shumë, si që më ka të regu, dhe më thonë, moshatartë e tije dhe generata e babi tim. Dhe më thonë, pas karierës të tija, a i ka punu si shërbëtor në shkollë të sala sportive. Edhe qysh kam qenë i vogël, a i më ka morë me vete aty të sala, ma i pëtë topin edhe unë e Polozja dhe ne kemi një klub atje në Kumanovë që është, do më thonë, klubin maj madhi Kumanovës që quëtë bashkime edhe qinë fëmini, i thoja shdojrë, ikja e zgjojrë nga gjumë, i thoja babush, hajde, kur për ikim që ta shovë Mr. Vitjen, se kisha qefë, dhe do më thonë, dashurije me për futbolin ka fillu nga, do më thonë, ma ka dhonë në gjyshje me ndjerë. Gjyshje me ndjerë, oke, ndjerë më bërë. Po, si kanë qënë kushtet, mënyra se si ti e stërvita, kanë qënë kushtet e duhura? Kanë qënë optimale, ka pas vërstisi? Jo, po si që dim se për para, do me thonë, tani janë kushtet shumët mira, si do mos të në Shqipëri kanë punu shumë, Shqipëria është, si që me thonë, ka përparu shumë me infrastrukturën këtu, edhe me stadiumet, edhe me gjitha gjonët, edhe, po atere unë, kur kam fillu, nuk kemi pas kushtet fare, do me thonë, kemi pas vetëm një fush edhe gjitha generatët loznim me një fush. Sa madhe ka qenë ëndra për të bërë futbolist? Dhe a dje që do ishe një dit lojtari kombëtare shqiptare të kualifikoheshit për Euro 2024 dhe të bëje gjithë kombin të në krenar? Po, pa dyshim, unë do me thonë gjitha grupë mosha deri në kombëtare në atë të Macedonis kam qenë aty, po gjithmonë zemra jeme ka dosh me lujtë për kombëtaren shqiptare, edhe kërë më ka arë ftesa, pa dyshim se nuk kam menua as edhe një sekunde, edhe e kam pranu me gjithë shpirt edhe zemër.